Presidenti Bajram Begaj ka hedhur firmën këtë të martë edhe mbi ndryshimet e kodit zgjedhor të miratuara të premte në 26 korrikut me 106 vota pro. Në dekretin e tij, presidenti ka analizuar tre elementë, si politik, ashtu edhe teknik të ndryshimeve në kod, për t'i dhënë drejtën jeshile të zyrtarizimit. Bashkëpunimi parlamentar si dhe përgjegjshmëria dhe respekti ndaj parimit të kushtetueshmërisë dhe shtetit ligjor janë vlera politike e ligjore të një sistemit mirëfill demokratik të cilat meritojnë të kultivohen e të shumëfishohen në praktikën institucionale shqiptare. Begaj vlerëson dhe mundësimin për herë të parë të votës së diasporës si një tjetër arsye për mbështetjen e kodit. Ky ligj vendos kornizën për votimin nga jashtë vendit, i cili përbën një zhvillim historik për zgjedhjet në Shqipëri. Presidenti i Republikës mbështet dhe nxit institucionet e ngarkuara që të caktojnë prioritet absolut, masat dhe përgatitjet për të implementuar votën nga jashtë vendit në zgjedhjet e ardhshme parlamentare dhe për ta shndërruar këtë procedurë në një histori të plot suksesi. Për ata që prodhojnë më shumë debat politik, formulën e shpërndarjes së mandateve, Begaj shprehet se nuk ka tagër të mbajë qëndrim, sa kohë që ndryshimi i bërë ka mbështetje në kushtetut dhe për të zhdakorcuar politika. Nëse votimi para pëlqyes duhet të ndjekë këtë raport, apo duhet të jetë më i zbutur brenda margjit që lejon kushtetuta, kjo është çështje vizionesh dhe kompromisesh politike e ligjore, për të cilat presidenti i Republikës nuk ka tagër dhe nuk mund të mbajë qëndrim. Përndryshe do të vepronte në kundërshtim me parimin e ndarjes së pushteteve. Formula e re ndarjes së mandateve është e tillë që 1/3 e listës e vendosin kryetarët, që është rreth 100 mandate, ndërkohë që 40 të tjerat shpërndahen sipas votës preferenciale të zgjedhësve. Kushtetuta në nenin 64 të saj parashikon që ligji për zgjedhjet garanton që votimin parapëlqyes të nënshtrohen jo më pak se 2/3 e listës shumëmbrore, dhe të siguroj përfaqësim gjinor.